Policia greke ka vënë në pranga tre persona të etnisë kurde që zotëronin pasaporta britanike duke I konfiskuar një sasi të madhe armësh dhe municionesh. Aksioni I autoriteteve erdhi nëpërmjet dy operacioneve të ndryshme. Fillimisht ata ndaluan një prej personave në fjalë, I cili në makinën e tij kishte më shumë se 200.000 fishek dhe 4 pistoleta. Policia nuk e ka bërë të ditur emrin e tij, por ka njoftuar se bëhet fjalë për një 39 vjeçar. Ndërkohë nga operacioni tjetër, në pranga kanë përfunduar dy persona të moshave 22 dhe 28 vjeç. Atyre ju konfiskuan 18 pushk dhe 27.000 fishek. Policia greke komunikoi se për këtë aksion ka njoftuar Europolin dhe Interpolin. Ende nuk dihet qëllimi I trafikimit të armëve të konfiskuara, por pistat më kryesore janë dy. Personat mund të kenë lidhje me militantët kurd ose me ekstremistët e Shtetit Islamik. Megjithatë, sipas raportimeve ende nuk janë gjetur prova të arsyeshme që mund t'i lidhin të ndaluarit me ISIS-in. Autoritetet greke deklaruan se kanë nisur një hetim zyrtar për të zbardhur rrethanat e plota të ngjarjes.